Pandemia e COVID-19 ka shkaktuar probleme në shumë familje të qytetit të Durësit. Me izolimi në Banesa, shumë të moshuar, por dhe familje në nevoj, po hasin vështirësi. Një nga zonat më problematike është dhe ajo e ishkënetës, që i përket njësis administrative me numër 6 të qytetit bregdetar. Në këtë njësi, banojnë rreth 23.000 banorë, dhe si pas kryetarit të kësaj njësie administrative, Serian Mazreku, familjet ka nevoj dhe janë paracitu përndima. Për to, nga Anglia, Manchester është financuar një dërges prej 100 pako ushimore me bazë ushimet bazike. Mazreku thekson se kjo zonë ka problematika dhe kërkesat e qytetarve janë të mëdha. Njësia jonë janë 23.000 banorë dhe aktualisht kemi rrëth 1200 kërkesa të cilët kërkojnë ushqime bazike, por nga verifikimet e bëra, nga këto përfitojnë vetëm rrëth 600 familje. Ne dhe të ne kemi vajtur në 350 familje dhe do mundohemi të shkojmë gjatë gjithë kësaj lufte në mnjë periudike, sepse këto nuk janë ushqime për 2 muaj, këto janë ushqime për 10 dit, një javë dhe ne duhet i rezistojmë këta familje që kanë realisht në vojë në mënyrë që të përfitojnë, në mënyrë periodike dhe mos të kenë ngeci për ushime. Si pas ti, një biznesmen shqiptar nga Anglia i ka nisur këto ndima në shenj solidariteti për familjet në nevoj, për pleqt dhe të pamundurit. Sot kemi një dhurim kretë ndryshe nga dhurimit e tjera. Një miku im nga Londra ka sielur 100 pagundima për njësi në nëmër 6, për familjet në nevoj dhe kryesisht për pleqt pensionist, të cilet sot më shumë së kur kanë nevoj për ne. Ky është fugon i parë me 50 pako, po së vjen dhe fugon i dytë me 100 pako ndima. Në këtë ras, duke unisur dhe nga shembuli i Abaz Binyakut, Mazreku i bëndhirje bisneseve lokale të zonës të solidarizohen për të ndimuar familjet e nevoj në zonën e ishkënetës. Unë do të bëjnë një mesaj për gjithë bisneset e zonës, familjet e ndryshme që kanë mundësi ekonomike, sot më shumë se kur, ne kemi nevoj për ta, të solidarizohen sa do pak, për të në në familjet në nëvoj që kemi në njësitë në tonë. Biznesmeni Abaz Binyaku ka dashu që të siel në këtë mënyr një mesaj dhe për biznesin vendas që të i vinë në ndim familjeve në nevoj.